Edi Rama është sot njeriu më i inkriminuar në Europë dhe më gjërë. Unë kam bindjen më të thellë se drejtësia amerikane do të thotë fjalën e tij, fjalën e saj ndaj këtij kriminali. Por para saj duhet të flasin shqiptarët. Duhet të flasë parlamenti. Duhet të flasin qytetarët. Edi Rama me dy bashkëpunëtorë ka trajtuar si aset privat shefin e kundër inteligjencës së FBI, njeriun përgjegjës për të zbuluar, për të vëzhguar, për të ndjekur të gjitha rrjetet e spionazhit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në emër të sigurisë së Shteteve të Bashkuara, por dhe të sigurisë së vendeve tjera.